Të gjitha zhvillimet e ditës së sotme, unë i diskutoj në këtë momente me zotin Frok Çupi, i cili është bashkuar me mua në studio. Përshëndetje, faleminderit zoti Çupi që jeni me ne. Dua ta nis nga kjo e fundit, nga kjo paraqitje në prokurorinë e posaçme të kreut të Partisë Demokratike Sali Berisha. E keni ndjekur në fakt qëndrimin e tij ditën e sotme dhe pas zhvillimeve që ka patur prokuroria e posaçme me zgjedhjen e kreut të ri, si lexuat ato? Nuk ka një hendek midis kryetarit të vjetër dhe paraqyrit të vjetër dhe të riu. Nuk ka surpriza. Dhe kjo e ka të rënditur si duket kaq shumë edhe klientin Berisha. Sigurisht ai ka besuar në këto situata, ikën mendja dhe mund të besosh çdo gjë. Ai ka besuar shumë se kryetari i ri i SPAK-ut do jetë tjetër gjë, domethënë i beson si kulisat në PD, që njeri vjen dhe shan tjetrin e tjerë. Po kjo s'ndodhi. Ajo çfarë më lejoni të them një gjë që ajo çfarë dëgjova prej zotit Braho, realisht më krijoi impresionin se është një gjuhë shumë profesionale, të paktën ashtu dëgjova. Tani vetëm me shfaqjen e tyre se në punë s'ka hyrë akoma. S'kemi analistë tjetër për momente. Ishte një jo vetëm gjuhë profesionale, por ishte edhe prerë, ishte edhe kursyer, ishte edhe shumë e drejtë për drejtë. Dhe do e thoja në raport me Berishën, ai shtoi një gjë nga diskurset e zotit Dumani, kishte një gjë të re. Gjë e re ishte se ndoshta kishte edhe elemente të tjera, po më bëri përshtypje elementi që ndërsa deri te Dumani ka ardhur SPAK-u me atitudën e ne jemi të mbyllur, jemi të izoluar, s'kemi punë me askënd. Ndërsa zoti Braho tha se krimin nuk e luftojmë dot vetëm. Do të thotë se lëshoi sinjalet e një bashkëpunimi. Sinjalet e bashkëpunimit janë të domosdoshme për drejtsinë, pavarësisht cila drejtësi është, dhe bashkëpunimi me elementet e shoqërisë, me elementet e inteligjencës, me elementet e politikës, me elementet sidomos me përfaqësuesin e sovranitetit. Unë mbaj mend një gjë që më ka bërë përshtypje shumë të madhe, me që jam i ndjeshëm në raport me instrumentet e shtetit, që në kohën kur u konstitua Parlamenti i ri, as prokuroria e posaçme dhe as prokuroria e përgjithshme nuk denjuan të shkonin në parlament, gjë që është flagrancë në goditjen kundër shtetit. Ndërsa tek zoti Braho dëgjova një arsyetim tjetër. Tani, çfarë do të ndodhë? Këtë nuk mund ta them sepse ndërsa SPAK konsiderohet si kapoja e drejtësisë së re, ose si thuash e specialeve, gjykata e krimeve kundër korrupsionit dhe krim të organizuar, po, gjykata posaçme. GKPO, çfarë është ajo? Ka një reagim negativ, ka një reagim surprizues, ka një reagim xhelozie dhe tenton të bëjë të kundërt në asaj çfarë thot SPAK. Ju e vini re se si alatët tanë perëndimor thonë gjithkohë SPAK. Dhe të dyja janë sigurisht speciale, po perëndimi thot SPAK gjithkohë sepse krimi në Shqipëri nuk është hetuar. Në radhë parë duhet të hetuar. Pasi të hetohet, gjykata kundër krimeve të rënda mund edhe ti lërë gjërat në raport me klientët e vetë, si për shembull, siç po shfaqet Berisha, një klient shumë i dashur për gjykatën e kundër krimeve të rënda, por mos harroj se gjykata ndron nesër dhe hetimi mbetet atje. Ky është dhe qëllimi. Ama jemi para një fakti që po përdoret një instrument jo europian, jo demokratik, siç është trupa speciale. Gjykata speciale dhe prokuroria speciale nuk janë europianiste, sigurisht, por merri i drejtësisë në këtë vend e krijoi e detyroi si politikën shqiptare
si majorancën shqiptare ashtu dhe ATU që të krijojnë një instrument për ta çuar deri në Europë Shqipërinë. Domethënë, ky është një instrument kalimtar i cili duhet ta çojë krimin në portat e drejtësisë. Dhe pastaj portat e drejtësisë sigurisht që do jenë shumë më të afta në vitet që vinë. Unë në fakt ju pyeta për qëndrimet që mbajeti sot Berisha, duke patur parasysh patjetër zgjedhjen e kryeutarit të SPAK, po nga ana tjetër edhe zhvillimet të shumta politike që ka padur për gjatë ditëve të fundit brenda Partisë Demokratike dhe kam parasysh për atë lëvizjen që shpeshherë ne kemi cilësuar si lëvizja Saljani, foltoren që do të ketë sot në orën 18 sërish Partia Demokratike para kryeministrisë, po nga ana tjetër edhe për një zvarritje thuajse për të 7-ën herë të gjyqit për privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani. Nëse i shohim në tërësi këto zhvillime, patjetër edhe paralajmërimin për bojkot parlamentit, në çfarë pike është Partia Demokratike tani? Çfarë po ndodh? Partia Demokratike ka në pamjen time, në Partinë Demokratike nuk ndodh asgjë. Nuk ndodh asgjë ndryshe nga çka ndodhur. Kjo është Partia Demokratike. Nuk mund t'i kërkosh asgjë më shumë dhe asgjë më pak. Në Partinë Demokratike shfaqen disa elemente të cilët siç rezulton që të gjithë tentojnë të ruajnë marrëdhëniet me Berishën. Gjë që është gjëja më e pa drejt, më e pa sigurt, më e pa produkt. Nëse aty është Berisha, atëherë pse nuk duhet të jetë dhe Flamuri? Nëse aty është Berisha, pse të mos jetë edhe kjo atmosferë antidemokratike? Kështu që lëvizjet e reja, po i quaj, janë lëvizje për një post për vete, janë lëvizje për një pozitë për vete, nuk janë lëvizje për të ndryshuar Partinë Demokratike. Nuk ndryshon Partia Demokratike. Partia Demokratike e ka mbaruar misionin e vetë, dhe tani vërtitet në përkëmbë, duket sikur që bën një gjë e tjerë. Sa i përket përfaqësimit të Partisë Demokratike në kuvend, ju e shikoni, është e njëjta vijë që ka Partia Demokratike. Tani, sot, Partia Demokratike është kthyer në vitin 2017, kur ka bojkotuar. Kur i dogji fare mandatet, po, edhe rezultati u pad, më thënë, është shumë e çuditshme që artikulohet. Është i njëjti ligji për territorin dhe për ndarje territoriale, e cili sot Partia Demokratike tha se nuk do marrë pjesë. Domethënë, është e dyta herë që ligjin për territorin e kundërshton, si thuash, e abandonon Partia Demokratike. Në raport me ligjet, në raport me gjykata dhe me prokurorin, kemi një pamje të njohur i gjithë zinxhiri leadershipi i Partisë Demokratike, i ka shpëtuar krimit, ligjit, gjykimit, për arsye proceduriale. Kemi parasysh të gjithçka 21 janari ka shpëtonte për arsye procedurash. Grushti i shtetit, mos harrojmë kemi të bëjmë fjalë me grusht shteti, shpëtoi për arsye proceduriale. Rruga e Kombit dhe vjedhja në rrugën e Kombit shpëtoi për arsye proceduriale. Tentativa për vrasjen e ambasadores së Shteteve Bashkuara të Amerikës shpëtoi për arsye proceduriale. Deri diku edhe vrasja e Zemajdarit shpëtoi për arsye proceduriale. Të njëjtën gjë u tentua ta çojnë në këto kalandra, u tentua të çojnë një krim shumë të madh që është gërdeci, por praktikisht ajo në mënyrë anemike gjykata po bën një dal nga dal, po tenton ta mbulojë gjykata GKK-ja, po tenton ta mbulojë patjetër edhe këtë krim, por praktikisht është aty, është duke marrë frymë gjykimi. Shikojmë 21 janarin, të cilin me gjitha rrethanat, me gjitha mundësit, po tentojnë ta edhe mendimin e bashkëpunëtorëve të tyre në gjykatën e speciale. Personalitetet e Partisë Demokratike po tentojnë ta çojnë përtej kufive të procedurës. Keni parasysh këtu thirrjet her pas hershme që me data, thirrjet anemike, bëjmë sikur s'ka ndodhur asgjë, bëjmë sikur të presim, asgjë tjetër nuk pritet. Shiko, mendoni një gjë që për pjesën tjetër të politikës,
dhe më thënë janë përdorur dhe minutat dhe sekondat të tjere. Ndërsa, në rastin e krimit më të madh që ka ndodhur këtu, që është 21 janari, gjërat janë shumë të ngadalshme ose janë të dyshueshme. Njësoj si gjykimi për ish kompleksin sportiv Partizani. Unë e përmenda në fakt është thuajse era 7 që shtyhet. Gjithmonë do të mungoj një avokat, gjithmonë do të mungoj një sali, gjithmonë do të mungoj një dëshmitar, edhe një gjyqtar. Gjithmonë do të mungojnë gjyqtarët. Gjyqtarët më lejoni të them, por duhet të them e vërteta çfarë po shifet. Gjykata e speciale po luan keq, fare keq me nervin qytetar. Dhe jo vetëm me nervin qytetar, po luan me të drejtën. Dhe jo vetëm me drejtën, po luan me shtetin. Dhe jo vetëm me shtetin, po luan me fatet e këtij vendi. Dhe frymëzimet që marrin njerëz të gjykatës speciale, unë i kuptoj që janë frymëzime të gjithanshme, janë frymëzime të përteshme nga kufijtë e vendit, janë dhe frymëzime të pjesës më të keqe që kemi kaluar në politikë gjatë këtyre 30 vjetëve, janë tentativa për të rrëzuar sovranitetin e një populli dhe për të vendosur në mënyrën e një grushti pakicën në vend të shumicës. Pakicën e tyre, do të them, dhe jo thjesht pakicën politike. Pakicën e pavotuar, pakicën e ardhur nga rruga, pakicën e ardhur nga traumat e mëdha që ka kaluar vendi. Këto sa i takon problemeve, mund të themi që kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka me drejtsinë për cilat ne diskutuam, po për Partinë Demokratike si forcë politike. Ju ma thatë në fakt qasjen tuaj në raport me atë lëvizjen Saljani në këtë fund viti, prisni diçka, një zhvillim të qëndësishëm, apo do të vjem të diskutojmë në këto ujëra? E kam thënë që edhe njohat të parti, do të them që e vetmja gjë që pëndodhë tani, që është pozitive, pëndodhë pjestimi dhe zvoglimi të keqes shumë të madhe që quhet Partia Demokratike. Berisha, e të vetme gjë që bën mirë, në thojza, duke bërë të keqen më të madhe kundër Partisë Demokratike, po e zvoglon atë, po e bën të pa dëshirueshme, po e bën neveriqme, dhe po e rrethon vetëm me mos harrojmë, Partia Demokratike është edhe në kryesimin e saj, edhe në lindjen e saj, edhe në veprën e saj, është partia 2-3 fshatrave në veri të vendit, e cila është në minorancë totale, qoftë dhe geografike. Pastaj është minorancë qytetare, minorancë politike, minorancë e dobive për vendin e tjerë. Partia Demokratike ka lindur e dështuar, do me thënë ka lindur nga kundërshtari vetë jashtë të quajtur. Partia Demokratike është themeluar as nga Saliu, dhe as nga Elsa Ballahuri që thonë. Partia Demokratike është themeluar nga Ramiz Alia, dhe është themeluar për të qenë në radhë si pluralizëm. Por u ka përcyen të gjitha këto gjëra dhe u kthyen në dëmt shumë të madh për vendin. Bëri shkatrimin e ekonomisë, bëri firmat piramidale, bëri, si që thash, luftë civile, bëri atë çfarë s'ka bërë, s'kanë bërë as pushtuesit në një vend normal, ka bërë Partia Demokratike. Tani, kush mendon se një qytetari e tërë e këtij vendi do të shkojë përsëri në ferrin ku e kishin futur? E pamundur. Aq më tepër që nuk ka nevojë, sepse njerëzit e duan jetën e tyre dhe e duan jetën e tyre në zhvillim. Dhe e shikojnë se ajo është një parti që vetëm shkakton dëme dhe shkakton trauma, ndërsa ka një majorancë për fat të mirë, po majoranca nuk është thjesht politike. Majoranca në vendin tonë është edhe qytetare, njerëzit e duan, pa e kanë krijuar këtë majorancë. Nuk është thjesht një parti, siç thuhet. Madje kjo majorancë kaq e madhe është krijuar edhe për shkak të frikës prej këtyre që ishin. Kjo është e tëra. Nuk mund të pritet asgjë prej Partisë Demokratike, duket pak si absolutiste, por nuk mund të ketë asgjë të mirë për vendin, për Partinë Demokratike. Unë ju falenderoj shumë, zoti Çupi. Faleminderit që ishit me mua në këtë analizë drejt për drejt, që gjithmonë është kënaqësi. Dhe për mua, faleminderit. Ne ndalemi tani me një shkëputje, rikthehemi pas pak.